Të lajmeve të rëndësishme. Jo, ka ekspansion më shumë të shpërndarjes së përmbajtjeve mediale, të cilat nuk bazohen plotësisht në kodet e etikës. Për shkak se kur përmendim fjalën lajm i rëndësishëm, për mua edhe si qytetar, por edhe si profesionist i fushës, nuk kupton një lajm i cili për një moment prej fillimit deri në fund është i ndërtuar me idenë që të vëjë publikun në lajthitje, të vëjë lexuesit ose shikuesit në lajthitje. Tek ne më shumë kemi në një farformë lajme të cilat nuk janë të plota, domethënë të cilat ju mungon ndonjëra pjesë, thamë ashtu, e procesit të bërjes së një lajmi, sesa lajme të cilat po flaste media gjithmonë, për shkak se duhet me sqaruar çka është media, çka nuk është media. Sesa lajme të cilat për një moment prodhohen prej fillimit deri në fund që janë plotësisht fiktive. Tash, filla siç ka ndodhur në Maqedoni për shkak. Absolutisht, absolutisht, e dim rastin e Maqedonisë. Mirë po, është e rëndësishme që me e theksu ose me qartësu në fillim se çka është media dhe çka nuk është media, për shkak se jo gjithçka që është në internet është media, pavarësisht se qytetar me të drejt, mund të kenë, si më thonë, reagime të njëjta, si për ato që janë media, ta zëmë si për shpinë mediale Koha, si për grupe të caktume, ose ku dion përmbajtje mediale në rrjetet sociale, që po ashtu konsiderohen, bazuar në ato që ata publikojnë si janë media, por nuk kanë bëjnë fare me media. Po të shmirë të sharo.